Përshëndetje të gjithëve. Plotperi me do ketë dreka e ditës së sotme. Është një turli e cila jo vetëm që është e shishme, e shëndetshme, por dhe duke ta mamë si kur është përgatitur në tavë. Filloj me njerë nga puna. Si gjithmonë do ta filloj me një qep. Është një qep mesatare. E presim qepën në pjesë të vogla. Dhe më pas e vendosim mund të them në tikan të thell, ose kjo është edhe tenxhere, por me sponde të ulta. Shtojmë edhe 300 grame e mish, është vetëm pjesë tuli i mishi. E lëmë në zjarr, ndërkohë ne do merremi me prerjen e perimeve. Kemi 3 karota, të cilat i kam pastruar nga lëkura. I presim në pjesë rrethore. Gjithmonë perimet prien ato që janë më të forta në fillim, dhe duke shkuar deri tek ato më të butat. I kemi gati, presim edhe një patate, është goxha e madhe kjo patatja, është gati 500 gram. I presim edhe patatet në formën që ne dëshiroj. I kemi gati. Edhe qepa me mishin ka marrë një kaurdisje. Shtojmë karotat dhe patatet. Kapaku i kësaj tenxheres nuk ka fare brim lart dhe nuk dali navujt, ndaj dhe perimet zbuten shumë mirë këtu. I shtuam pa kryp, sërisht i vendosim kapakun, i lëm edhe 5 minuta të tjera, ndërkohë ne do presim perimet e ngelura. Këtu kemi një patëllxhan. Presim patëllxhanin. Kemi një kungull të vogël. Sigurisht që formën e perimeve mund ta prisni si ju të dëshironi. Kemi 3 speca. Prisim dhe 3 thelpin hudhër. I bashkojmë me perimet. Dhe i kemi gati 3 domate, unë i kam pastruar më parë nga lëkura. Në një tas i presim në kubik të vegjël, mund dhe t'i grini edhe në rende nëse e keni kohën të limituar. Por mua më pëlqen t'i pres edhe në kubik. Tomatet tashmë janë gati, edhe perimet në zjarr kanë marrë një kaurdisje, por edhe një zbutje. Si e shikoni, patatet kanë filluar të zbuten, shtojmë perimet e tjera. Një miksim të gjitha perimeve bashk. Shtojmë edhe domatet e prera në kupik. E rregulloj me kryp, diku tek një lugë çaji me kryp. Edhe piper të zi. I vendosim kapakun, i lëm edhe 5 minuta me kapak. Gjitha perimet janë zbutur, është momenti për t'i shtuar ujin. I shtojmë diku te 500 ml ujë sa të mbulohen perimet. Si u thash edhe më parë, kapaku i kësaj tenxhere nuk ka brim lart, ndaj nuk e avullon ujin shpejt. I shtuam edhe pak kryp pasi kishte nevojë. Një miks erzash dhe do t'a lëmë të zjeja avash për 60 minuta. Sigurisht që kemi ullur flakën në minimum. Pas 60 minutave kjo është gjendja e perimeve. Kanë ngelur me pak lëngë, si u thash edhe në fillim të videos, kjo turli del si tavë në këtë tenxhere. Në fund fare i shtojmë djath kaçkavall ose çdo lloj djathi tjetër që shkrim. I shkon rigoni kësaj recete, e lëm 5 minuta dhe më pas fikim zjarin duke i shtuar vetëm pak majdanos në fund. Një turli e thjesht në përgatitje, por të kënaq me shije. Edhe fëmijet që nuk i duan perimet, jam e sigurt se në këtë recetë do t'i pëlqejnë. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.